O Ibrahim, a pi thu bre shoferit më na e nalë se jam zor për WC, hajt Na, lutna. na, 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 kadal, kadal, kadal. Miro, miro, le të vazhdon, se mirë, veç mu dok. Që ke mëra i gjesta shumë midis rruge, kishe po dalun lulja i ria. A e po budalla? E veç më ushti me kesh. Qysh me më në shti me kesh? Çfarë humori është ai mas pari, me të shti me kesh? Ajo humor shumë i mirë, po ju s'po ma kuptoni mu humorin e Suharekës. Allah hilja, hajtë s'po ta kuptoj unë po liria. A e pe qysh një ku ke ka tanë? Ma Edhe që kjo fore, do me thonë. A të kesh? Hiq, Jo, a? jo. Veç pranoje, nuk je edhe komplet keq. Për shembull, ai po që kum shkru, liria të qin, lulja 1000 lek. E pse ajo të qenë unë 1000? Hajt pse? Sa i ke po si për shut. Si mishi i qoronit vitit 3 që ka met. Ai, qa të shkojnë, ata bashtaj të shkojnë, qa si Shumë bre po ofendon, pasha zotin, po nuk bre pak ma i meqë më burr. Po nuk po mu një boj meqëm se mu boj meqëm ma e pa ketu më rob të dyjat. Ma se s'kena të rrjedh mirë. E shka me bo, ta shumë prisht në lisën po bone, mo. A do me pa qysh bëhet një fore? Po. O Ibrahim, a pi thu bre shoferit më na e nalë se jam zor për WC, hajt Na, lutna. na, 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 kadal, kadal, kadal. Miro, miro, le të vazhdon, se mirë, veç mu dok. Që kjo fore, a du kesh? Po çfarë të kesh ne? Kom mu dridhën, gujt mu dridhën. A e pa ketu do në tokën tjetër, noflën ketu ma qitë me venit. Tu si që i edhe ti.